Curta aí por Balu Varenko. Vê sinalizimi, Nisets curta aí, goditja në rjet, 1-0, minuta 44. Shënon Vasil Shkurtaj, hapet sfida, zhbllokohen shifrat. Kimit për shkak se gjyqtari kryesor Polse pasoi një dëmtim dhe u desh momenti, u deshën 10 minuta që të bëj gati gjyqtari 4 Larsen për të qenë ai kryesor në këtë sfidë nga minuta e 34. I Gjorgjanit Mangaladze ishte tashmë gjerë Kastritët, është shumë i shpejtë Miles Avljev brenda zonës. Miles Avljev vjen krosimi Shkurtaj, vjen goli i tretë për skuadrën Giro Kastrite. Vasil Shkurtaj do pjet e sulmuesi. Minuta e 61 realizon Vasil Shkurtaj, por mbys gjithçka skuadra e luftëtarit. Shohim edhe një herë mjaft mirë me atë pasim dhe pa dyshim deri në këto momente, po rezulton një nga goditjet e Mercatos për skuadrën e luftëtarit Vladan Milos Avljev, një lojtar i cili po tregon